Subjektet politike kanë zyrtarizuar formacionet për zgjedhjet vendore duke kërkuar fitore për emrave të regjistruar në KQZ. Kryeqytetasit në garën për kryetar bashkie do të votojnë Nezerion Veliaj të Partisë Socialiste, që kërkon një mandat të tretë, Roland Bejkos, kandidati demokratëve të Ali Behajt, dhe Belin Këlliçit, i cili është regjistruar në KQZ në vulën e Partisë së Lirisë të drejtuar nga Ilir Meta. Këlliçi doli nga kandidatët e primarëve, por i themelimi i drejtuar nga ish-kryeministri Sali Berisha i mbetur pa logo dhe i pa regjistruar në KQZ kaloi kandidatin e tij në partinë e Ilir Metës. Edhe listat e këshilltarëve për bashki të koalicionit Meta Berisha mbajnë vulën e Partisë së Lirisë dhe firmën e Indrit Brajmllarit në KQZ. Por teksa duket se ka lëshuar logon e demokratëve për fushat me atë të PL, Berisha ka marr shumicën e kandidatëve për këshilltar bashkiak, i ndjekur nga Meta me 240 pozicione, PBD1-ja me 20 dhe Partia Demokristiane 6 pozicione kandidimi. Këshilltarët e Meta Berisha për kandidatët kryesohen nga Mjeku Ilir Ali Mehmeti, ish kandidati i rithemelimit në procesin e primareve, dhe Silva Caka e Partisë së Lirisë. Meta ka listuar po ashtu Tedi Blushi, Flojda Kërpaçin, Elona Guri dhe Ana Azizaj. Pjesë e koalicionit është bërë edhe avokati Genci Gjokutaj dhe gazetarja Beti Njuma, nga rithemelimi spikatin aktori Julian Dedaj dhe Adriana Kalaja. Në Elbasan, lista kryesohet nga kreu i degës e rithemelimit Blendi Himçi, dursi nga Ardian Muka. Lista këshilltarëve të Partisë Socialiste për Tiranën u bë publike nga Erion Veliaj. Në garë për antar të këshillit, kërkohet të votohen emrat që nisin me zëvendës ministrat si Romina Kuko, Megi Fino, Enio Civici, ish zëvendës ministrat Besart Kadia, Julian Hodaj, duke vijuar me juristët Plaren Drecaj, Eridian Seliani. Në listë renditet edhe Endri Fuga, ish deputeti Halit Valteri, Reme Lala, ndërsa nuk mungojnë përfaqësues nga bota e artit si aktori Gazmend Paja dhe futbollisti Redi Jupi. Edhe sektori i shëndetësisë përfaqësohet nga Genc Hyska, drejtori i maternitetit Koço Gliozheni, ndërsa Arta Dollani, drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, Adrinda Lipi, kreu i Këshillit Bashkiak Tiranës dhe ish drejtoresha RSH Soni Laqato. Velia e veçoi se në Tiranë kërkon të marrë 40 mandate. Në rrethe, socialistët i kanë mbisur garën më së shumti antarëve me kontribut politik vendor. Partia Demokratike Zyrtare shpreson të marrë antar të Këshillit Bashkiak në Tiranë, teksa liston emra të rinj që kryesia i ka votuar, teksa më të njohurit ndërtar referohen pedagogja e historisë Enriketa Papa, Zak Topuzi, kryetari i Hotelerit Turizmit në vend, Liliana Ramasaço, ish drejtuese e Institutit të Higjienës, aktivisti Ervin Goxhaj, Gendian Muça, futbollisti i Tiranës, ekonomisti Eris Beleraj, Dashnor Visha i degës së PD në Tiranë dhe Merlinda Çollaku, drejtuese dege. Në listat e rrethëve vërehet edhe nxitimi për t'i dorëzuar në minutat e fundit, teksa emrat janë plotësuar me shkrimdore. Në Shkodër Ali Behaj liston si kryesues demokratin me kontribut vendor si Blendi Gjulbegaj, pedagogen Helga Sallaku, administratorin e Darajatit Gjovalin Darajati e të tjerë. Në Vlorë, Fier, Durrës, Elbasan, Kamënz, Peqin, Lushnjë dhe Lezhë, Ali Behaj kërkon listat me antar të këshillave bashkiak, kryesisht emrat e njohur në zonat përkatëse.